Festës 6 dhjetorit ku pritet të vihet mbledhja e samitit të BE-s të Ballkanit Perëndimor, duke e shuajtur vendosjen e datës 6 dhjetor si një akt anti-europian. Cili është qëndrimi juaj? Është një qëndrim kryekput pro-europian, një qëndrim që synon të t'i thotë Evropës se krahas narkoshtetit të Edi Ramës, krahas politikave të çpopullimit që ushtroi shqiptarët në kombin e gomonave, krahas regjimit të monizmit të plot që ka degtisur Shqipërinë, katër shkallë, katër vende, ndën Vietnamin komunist për indeksin e zbatimit të ligjit, pra të rikujtojmë ne se ata vinë në një vend që është poshtë Vietnamit për standardet e demokracisë, është dhe një popull i tërë i fuqishëm opozitar që do mbush sheshet rrugë nga gjithë Shqipëria në mbrojtjet idealeve demokratike europiane dhe të ëndrrës europiane të shqiptarëve. Faleminderit shumë. Do përcaktohet, do përcaktohet. Ke të drejtë. Ja i mora disa, bleva disa pa diskutim. Bleva se dhe këtu në Panajir pati mjaft që dorim dhuronin, por në Panajir nuk merren dhurata, blihen. Librat bëhen dhurat, por jo në Panajire. Kam bler një botim të plot të bibliotekës franciskane të Anton Pater Harapit, kam bler libra për të shkrimtarit tim të dashur Marques, kam bler libra të tjerë, libra për fëmi, për nipin tim, dhe një seri librash. Nuk i pat, mora një libër të një ish shoqësime në vitet para të fakultetit Ana Cohen, e cila u bë atje një Ana është një mjekë në fakt, por që është dhe shkrimtare tani, me origjinë hebre nga Vlora, por në New York ajo ushtruar në një nga aktivistet më të zjarta të çështjes shqiptare dhe një avokate e vërtet e shqiptarëve. Ndaj edhe unë mora dhe librin e saj për ta lexuar se çfarë ka. Mora dhe një seri libra të tjera natyrisht, por mirupafshim.